emocionuese, Antonella surprizon Beatrixin me këtë dhuratë. Antonella Berisha e ka shprehur hapur mbështetjen për miken e saj Beatrix Ramosaj si gjatë qëndrimit në shtëpinë Big Brother VIP Albania, ashtu edhe pas daljes së saj. Së fundmi, konkurentja ka bërë këtë gjest shumë të bukur kundrejt Beatrixit. Ajo i ka shprehur suportin dhe dashurinë këngëtares nëpërmjet një dhurate dhe një dedikimi shumë të bukur, të cilën e ka postuar mamaja e Trixës në një story në llogarinë e saj në Instagram. Antonella ka surprizuar miken duke i dhuruar një buqet të madhe me lule bashkëngjitur me një dedikim, që i jep asaj forca dhe kurajo. Femrat e forta nuk dorëzohen kurrë. Ndoshta mund të kemi nevojë për një kafe, të çajm pak ose thjesht të kalojmë një ditë në krevat, por ne gjithmonë rikthehemi akoma më të forta, shkruhej në dedikimin që Antonella i ka bërë Beatrixit.